Kryeministri nacionalist i Hungarisë, Viktor Orban, ka thënë një deklaratë se gjatë takimit që zhvilloi me Papa Franceskun, më herët gjatë kësaj jave, e ka inkurajuar atë që të vazhdojë të mbrojë vlerat tradicionale të familjes. Megjithatë, gjatë këtij takimi, Orban dhe Papa Francesku shmangën temën e emigrimit, pasi të dy figurat kanë qëndrime të kundërta për çështjen. Orban i tha gazetarve se ati i shenjtë ma bëri të qartë se lufta që ne po bëjmë për të mbrojtur familjet është lufta më e rëndësishme për të ardhmen e Evropës. Një koment i tillë vjen pasi vitin e kaluar, Hungaria ka ndryshuar kushtetutën sa i përket përkufizimit të familjes, duke ndaluar adoptimin e fëmijëve nga çiftet e së njëjtës gjini. Nga ana tjetër, kreu i Kishës Katolike Papa Francesku pas kthimit nga Hungaria dhe Slovakia, tha përpara gazetarve se aborti është vrasje, jeta e njeriu të duhet të respektohet. Papa përmendi edhe martesat e gjinive të njëjta, duke thënë se martesa si një ritual është midis një burri dhe një gruaje. Gjithashtu, Papa Francesku theksoi se peshkopët nuk duhet të mbajnë qëndrime politike.